12 minuta. Ky është afati kohor që Ministria e Shëndetësisë synon të vendosë për mbërritjen e një autoambulance tek pacienti në çdo pikë të Tiranës. Për këtë arsye në disa pika të kryeqytetit janë stacionuar autoambulancat me stafin mjekësor për t'u përgjigjur në kohë rekord qytetarëve, të cilët ankohen për vonesa në këtë shërbim. Gjithë jemi njohur me faktin që njerëzit ankohen që ambulanca vonohet. Kur pret ambulancën çdo sekondë është vonë. Gjithë ata donin, por ne besojmë se kalimi nga një pikë në Tiranë në disa pika, që është një është kombinat, një është e 20 dhjetori, një është në QSUT, një është e spitali traumës, një është, një do të vazhdoj të ria aty ku është edhe sot, e stadiumin Dinamo, apo dhe në pika tjera, do të bëjnë që koha e vajtjes të jetë më e shkurtër, që ne të përpiqemi që brenda qyteteve të arrijim me një standard të pranueshëm rreth 12 minuta. Ilir Beqa prezentoi këtë risin nga qendra shëndetësore kombinatit, e njohur si zona elektorale e Sajmir Tahirit, i shoqëruar pikërisht nga ministri i brendshëm. Pavarësisht debateve, pavarësisht baltës që hedhin padrejtisht mbi ju, pavarësisht llumit dhe akuzave që hedhin përdit mbi ju, puna juaj e palodhur është realisht shërbimi më i mirë që mundi bëni komunitetit. Ndërkohë, dua të falenderoj edhe ministrin Beqa, që bashkë me ju, duke filluar nga sot, kemi një shërbim emergjence 24 orë në kombinat, që eksaktësisht nuk duhet vetëm për kombinatin, po i vjen shumë më shpejt në ndihmë edhe banorëve të Tiranës së Re tashmë, pra Prushit, Vaçarit deri në Ndroq. E njëjta shpërndarje autoambulancash në disa pika të qyteteve do të aplikohet dhe për shumë qarqe të tjera përveç Tiranës.